Ngjitet me sukses në skenën e teatrit Petromarko të Vlorës recitali Roft Parodia, kur qenë komikët. Pas dy vite shkëputje nga skena, parodisët e Vlorës Afrim Agalliu dhe Agron Hamo janë rikthyer sërish përball publikut dhe ardhshësve, duke rrëmbyer duart trokitet e tyre. Në fakt ka qenë një mbrëmje e parueshme që sollën parodistët për të gjithë ardhshësit dhe qytetarët që i ndoqën ata në teatrin Petromarko. Një natë plot humor dhe emocione, një shfaqje që nuk duhet humbur, e këtë gjë e tregoi edhe publiku i zjarrt i pranishëm në teatrin Petromarko. Kryetari i Bashkisë së Vlorës Ermal Dredha ka falendëruar dhe vlerësuar kontributin e parodistëve të Vlorës gjatë gjithë këtyre viteve, por në veçanti edhe për këtë recital që ata sollën për publikun. Unë falenderoj shumë sepse realisht jeni fuqia e qytetit, jeni vlera më e madhe e qytetit. Ju jeni sa më shumë gratë, jeni gjatë, sepse jeni Parodistët Afrim Agalliu dhe Agron Hamo janë shprehur shumë të lumtur për publikun e ngrohtë të zjarrt që ishte i pranishëm në teatrin Petromarko. Jo, ardhjen e qytetarëve nuk e diskutojmë, do vinin ata sepse ata na kanë ardhur gjithmonë për shfaqjet tona, po kjo ishte një shfaqje tjetër ndryshe e veçantë, nuk ishte shfaqje zakonshme si gjithë të tjera, kështu që jemi shumë të kënaqur nga shfaqja e cila kaloi me sukses, pavarësisht ndonjë emocioni tonin, sepse ishim shumë të ngarkuar emocionalisht në fakt, po gjithsesi shfaqja kaloi shumë mirë dhe i mirë presim edhe nesër dhe pas nesër në shfaqje. Faleminderit. Shumë të kënaqur, faleminderit. Si u them, ka dhe lot gëzimi. Është një mund i madh, është një 2 muaj shumë i sforcuar, po fal atij Gjigji Ramës të madhit me një durim absolut, domethënë një artist i shumë i madh, një regjisor që na frymëzoi. Kujtova rinin time të hershme. Ju faleminderit shumë. Kishim 2 vjet me afrim që s'kishim dalë, edhe me thënë të vërtetën që kur jemi futur na dridheshin këmbët edhe morëm nga një bidon me ujë aty ta kishim afër për çdo eventualitet. Por jo, na çliroi publiku. Kemi publik të rrallë të mrekullueshëm. Për ulëm para tyre. Me thënë të vërtetën mendonin nga kishin temperatura të larta, edhe mundet jo, por ja si thoni ju tash, mos ja shpërblej këtyre njerëzve kështu, ishte një djersë, një mund, do të thonë, ja ruam që të gjitha. Ju falenderoj shumë edhe juve që erdhët pa çfarë. Un kam besim, edhe nesër bileta jap këtu të sfidoj. Hajde edhe nesër. Recitali Roft Parodia, kur qajnë komikët, do të ngjitet në skenën e teatrit Petromarko edhe këtë të shtunë të diel në datat 8 dhe 9 qershor në orën 19:30.